Protesta e opozitës nisi pas rrëzimit nga shumica socialiste të kërkesës së SPAK për dhënien e autorizimit për arrestimin e Belinda Ballukut. Ajo u zhvillua në afro 80 minuta përpara parlamentit dhe u karakterizua nga qetësia relative, por në masa të larta sigurie. Brenda parlamentit Sali Berisha qëndroi pranishëm dhe drejtoi pjesën e brendshme të tubimit, ndërsa jashtë Gazmend Bardhi dhe Klevis Badhiu, të cilët ishin përjashtuar me 10 ditë nga kuvendi, udhëhoqën pjesën kryesore të protestës. Demonstruesit ndoqën në kohë reale seancën përmes një ekrani të vendosur në sheshin përpara parlamentit. Momenti më i tensionuar u shënua menjëherë pas rrëzimit të kërkesës së SPAK, kur protestuesit hodhën tymuese dhe spray ndaj policisë dhe hoqën barrierat metalike. Para turmës, Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se vota kundër në parlament shënoi vetvrasjen e tij politike dhe se vendimi i shumicës socialiste dëmtoi aspiratën europiane të shqiptarëve. Keni ardhur këtu në mbrojtje të kushtetutës, në mbrojtje të dinjitetit njerëzor, në mbrojtje të interesave të çdo qytetari shqiptar nga një organizatë kriminale e cila përdor pushtetin e grabitur për të mbrojtur vjedhjet dhe krimet e veta. Të dashur miq, sot Edi Rama, kreu i organizatës kriminale, shënoi vetvrasjen e tij politike, shënoi fundin e tij politik. Firmosi të drejtën e shqiptarëve për ta nxjerrë me të gjitha mjetet nga pushteti i krimit. Sot ai nuk votoi për Lumi Ballukun, votoi për veten e tij. Votoj për të mbrojtur vjedhjet që ka bërë. Berisha njoftoi gjithashtu datën e tubimit të radhës, duke thënë se me 22 mars e gjithë Shqipëria do të bashkohet në Tiranë për të vazhduar kryengritjen paqësore deri në fitoren përfundimtare. Protesta u përmbyll pa incidente të mëdha, ndërsa pjesëmarrësit u shpërndanën masa të rrepta sigurie.